Kur martohesh, e ke atë idenë që ke mu plak me atë njëri. Nuk i mendon shumë sendet negative. Jena atë fazën ku mendon që okej, kena me bo fmi, kena me bo banes, kena me bo pun. Edhe veç një moment kur shumë shpejt, brenda 3 orëve, si më ka ndodhë mu, komplet realiteti ndryshohet. Suadi, bashkëshortim, i ka pas 32 vjetë, ku ka pas ruptur të aortës abdominale, ku brenda 3 orëve dhe me thonë komplet pjesa e realitetit të më është ndryshu. Unë i kom pas 33 vjetë, edhe në atë fazë, ku gjithë shkaj kam doa bashkë me to, më ka dukë, jo që ajë nuk eksiston mo, po edhe një pjesë komplet e jemi, më ka dukë që është shu. Rritja fëmijëve, vetë, une, si tash jem nga Ulqini, prindi kom atje, si kom u gjindë, në atë kohë kam qenë pa punë, sa kam apliku në këtë vend punës ku jam tani, edhe me qira nuk e disha ka më për para, por, ta qënë zotin një farsabri. Edhe, thua, okej, okay, nisja për fillimit, qka duesh me bëtë parën? Duesh me të rëgu fëmijëve, se qa ka ndodhë. Me këtë realitet, jam balafaqu në mënyrën ndoshta që mund e me thonë që nështë kam kam bu, nështë kam ka bu, ku i kom marrë fëmijët e mi që kanë qenë 3 vjeç, edhe pa i pa 5, edhe i kom ullë dhe i kom thonë se qa ka ndodhë me babën e tyne. Shumë njerëz më kanë thënë që është ka bem, nuk duhet më bëa ashtu, pse ti duash mi rëndu fëmijët aq tepër, po unë kam dije për gjithësi sinon, që nesër mas nesër kur ata rriten dhe i kuptojnë sanet, që mos më muthy besimi i jem ndaj tyne dhe besimi i tyre ndaj meje. Pak jam edhe emocionume, djali i madh ka qenë shumë i lidhur me burrin, edhe është kopja komplet e tij. Për fat të keq, ai edhe ka pasur edhe ka trashëguar sëmundjen e burrit tim. Edhe jo mballafaqu, mas 6 muajve me ato se çka ndodhi me burrin tem, skena po e njëjta me djalin e madh. Në atë moment më ka duk vetja shumë e vogël edhe e pa aftë edhe më ka duk që okej, okay, në rregull, veç mos përsëritet. Ballafaqimi me një smundje me një fëmijë edhe më marr me dhimbtën e humbjes së bashkëshortit, një pjesë shumë të madhe të jetës teme, edhe shpjegimi i asaj se si mundën fëmija tjerë mi të rajtu, si mundën njerës tjerë mi të rajtu, si ka me në këqyrë rejthi, ka qenë diçka me cilin unë e mishdasht me u marë vetëm kur kam dasht me flajtë. Atyr këm kajtë, atyr këm folë me nonën teme, dhe me thonë, këtë kohën jë mundu që para njerës e mos më të regu e dopt, se thjesht nuk kam dasht, se si jo ma se para se fundit për fat keqë. Dhe me thonë, nuk është diçka që më ka ndodhë vetë mu dhe s'kam ndodhë kërkujt. Këto kam edu kretë kohën, kam thonë, nuk po du as, kanë qenë prindë e ti, normalisht humbja e fëmijës është ekstrem shumë më e madhe se humbja e bashkëshortit, mos e provoj zoti askënd. Edhe vetë thosha, okay, ai mblidhe veten, mblidhe veten, mblidhe veten. Kqyri fëmijët, kqyr se si çdo gjë duhet më shku si duhet. Fakti më interesant ka qenë për shtatat unë kam shkuar në intervistë për punë. Ke shku në intervistë për punë për kur i kam pas të shtatat e burrit. Të shtatat e burrit, okay. Edhe këtë njerëz kush më ka njoftë ai ta ngushëllim, ai ta ngushëllim, unë thosha, okay, ai të koncentroj se duhesh mi rrit fëmijët. Dhe të bëhet puna për mu punësu. Por, nuk është gjithë shka lule, edhe ka një herë anë të thehesh.